Më mendova. Fuçi kam në notatë. Doktore, i jam këtu për zotin, i kam. Po ti di se unë jam. Të flas unë. Po ti jam këtu, as nuk e. Okej, hajde të bëjmë. Vetëm mos e shajë se. Okej. Se di at çuna. O nëna. Ha kishë nëna, si je mirë? Mirë, urdhoni nëna. Ha foli lutë foli se ti je mashka, thot. Ha. Ti ke nëse fjalën. Ha. Çe bënë ti? Si et kishë nëna? Dhe se ka vdek burri kësa dhe qërë se ka është gëzu më të ne. Si ke që e ndi? Të putë. Dhe se e me të e të angërt, më ardhën të angërt drejt. A e këtu? A me që i të brave cicu. O gisa, o gis. O nëna, më falj, më falj. Po ato mustaqet për që i ke, se u bëra se kësul kuqa. O kam lejt. Të kete, nona, nuk e di se ka okeni, ju ke misioni juj, se ju njekim jafër jafër. Po unë, që kur ka pëdek burri, unë se më rru. Po se ki e drej që qesh, pare të morë, të se ka pëdek burri, mu s'ka pëdek burri. Se kjo ti gysa, gysa kishe ti? Ervisëri, o budalaq, ervis, ervis. Ervis e ka, ervis. U të ndrojmë jërë.